rezerve? Absolutisht me gjithçka, detyrime, kredite, sepide, me gjithçka. Sa ishin kredit? Kam detyrim kundrejt asnjë institucioni, asnjë individi, asnjë institucioni sia privat apo shtetëror. Pra e shitët duke marrë kompania që e bleu çdo detyrim që rrifte nga kompania. Kjo është sakt formalisht. Formalisht kompania që bëri privatizimin e para,